kishe. Ha, Samir. Qa bëj një pyqe. Tri sene që shkojnë nerva të femnat. Hajde. Ushtu më pak shifri. Hajde, nëse s'ke posë mund si me a thonë, ai sana, ashtu me t'but. I vjen rani edhe kësojnë. Tri sene që t'pengojnë, është ta. A je gjiloza? Oke, e në një sajnë pra të kyqë s'mune dhe dura në i sajnë. Pas otaj... O që i kam shumë? O që i kam shumë? Oke, a një dhurotë me shti pas dhe dhe e pra? O, që qa jem mërzit. A të jak një dhurotë prej pincet. Egzapsh, kalu që i bukër.